Përshëndetje të dashur miq, mirë se erdhët përsëri në kanalin tim. Më në fund, ja ku jam këtu, uroj të keni kaluar pushime super të bukura. Zyrtarisht mbaruan edhe pushimet e mia, kështu që tani le të fillojmë me videot dhe uroj të keni marrë gjatë kësaj periudhe pushim sa më shumë energji pozitive për të nisur një shtator të vrrullshëm, të fuqishëm, plot me energji. Dhe sot është një video shumë speciale. Durata që kam marrë disa janë prej ditëlindjes, disa të tjera i kam marrë tek takimi që bërëm me datë 13, kam duruar gati 2 javë për të hapur këto dhurata. Kështu që, le të fillojmë. Kemi goxha për të treguar, atëherë kjo është çanta ku unë i kam futur disa. Sidomos së fundmi njerëz, nuk e di, por nuk di fare se si të reagoj, sepse nuk është as pak gjë e zakonshme që dikush të bëjë një shkrim kaq të bukur për ty. Dhe dita kur ti e ke bërë të shkrim për mua, unë kam patur 84.8k subscribers. E dashur Marina, unë jam një fanse e zjarte e jotja. Në fluturën e më poshtme, kam shkruar disa karakteristikat e tua. Je shumë e mirë, të dua shumë. Talent, mama perfekte, elegancë, bukuri, mirësi, zgjuarësi. O, nuk e di se sa herë unë dua ta lexoj këtë në jetën time. Shumë faleminderit. Je një person special, të kam shumë gjanë. Më shkruan Anisa. Anisa është një nga ndjekset e mia që nga fillimi fare dhe jemi takuar një herë bashk. Anisa atë ditë kur unë të kam parë ty, e mban mend që kam qenë pa make-up, kam qenë ashtu si qisha në shtëpi dhe kur të pash ty, 2 metra femë, gjitha jo gotë, thash mraft pika, po unë si kam dalë kështu si gorillë. Shumë përqafime edhe të falenderoj pa fund që edhe pse ishe e paqefshme, erdhe aty për mua, edhe pse unë ndiem shumë në siklet kur marrë dhurata, nuk e di pse më ndodh kjo, por që më bëhet qefi që pas asaj dite ku ti më pe ashtu, nuk ndryshove mendim për mua. Tani le të shohim. Atëherë, nuk do të hapi. Edhe këtu vjen era e parfumit të anisës. Dhurata i kam kështu si borxhe, kështu që kur të vish, do takohemi se s'bën. O, Anisa, do të ngri pare! Këtu kemi një bëzylyk argjenti. O, Anisa, po pse më i semër e shpenzuar? Nuk e di, por ndjem shumë në siklet njerëz. Shumë faleminderit. Është shumë i bukur. Me një zemër që re, shumë simbolike. Ndjem në siklet, por në të njëjtën kohë më pëlqen shumë. Nuk e di pse jam kaq e çuditshme. Shumë faleminderit për bizylykun. Është një veshje nga Shein. O, këtë duhet ta vesh. Këtë duhet ta vesh njerëz. Por më pëlqen shumë fustani sinqerisht. Ke arritur të më njohësh shumë mirë. Anisa, falenderoj shumë. Kur të vish se s'bën, do të takohemi. Ky është kusht. Tani do të hapim këtë dhuratën këtu. Atëherë, kjo është. Është një sapun afrikan. Një sapon i zi. Nuk po e kuptoj. Aromën e ka shumë të mirë. Ka goxha aromë të fort. Është një sapon për fytyrën. Le ta hapim. Se çfarë ka këtu. Atëherë, të shohim nga është. Atëherë, është nga Ema. Uroj që letra ime të shkojë në duart e Marinës. Të lutem, mos e lexo në qoftë se nuk je ajo, sepse në Instagram më përgjigjet shpesh asistentja, atëherë asistentja e dashur,
është vajza që mua më ndihmon me mesazhet, se mesazhet janë aq shumë sa unë vetme nuk arrij dot i përballoj, kështu që goca më ndihmon që t'i sistemoj mesazhet dhe këtë javë asistentja ime ka qenë në pushim, kështu që u bogati një javë që unë nuk jam futur tek mesazhet. Por ama gjithmonë përgjigje kthej unë, kështu që mos keni merak që i lexon asistentja ime në fillim. Bëj shaka, sepse e di që vetëm kshu ja del të merresh me qindra fansa. Faleminderit. Ja, ja, faleminderit që më mirë kupton. Po ne të duam vetëm ty. Të falenderoj që ke gjetë kohë për të më parë mesazhet dhe që ke që më ke këshilluar kur kam qenë keq emocionalisht prej akneve. Dua të provosh këtë sapunin se mua më ka ndryshuar jetën. Mos ma marrësh për keq që po të dërgoj një sapun, por kur ta provosh, do shikosh. Dua të më thuash nëse dhe unë të ndryshova jetën sadopak kur të shikosh rezultatin. Asnjëherë nuk të komentoj në video, po ama gjithmonë të shoh. Mirënjohëse, të dua, Emma, fansja jote. Shumë faleminderit, Emma. Nuk kam përse të ta marr as pak për keq që ti më ke sjell një sapun. Absolutisht, është një dhuratë, dhe si është ajo shpreha dhuratat i do dhe mbretit, çfarë do qofshin ato. Kështu që meqense ti masolle, shumë faleminderit, do ta provoj. Por me gjithë aroma më pëlqen shumë. Kush më shkruan në inbox që Marina duhet të sjell një dhuratë, e them të lutem mos shpenzo për mua, sepse sinqerisht njerëz më dhimbset kur mendoj që dikush do të heqë ca para nga vetja vet për të më bërë një dhuratë mua. Por që gjithsesi, meqense juve ju ka lindur në zemër të më bëni mua një dhuratë, shumë faleminderit. Kjo këtu është një dhuratë nga Hometown, po e shkruaj këtu Instagramin. Më zgjoni atëherë kur të jem bërë pasur. Kush ka nevojë për covera të goditur edhe për gjëra shumë originale, le të shkoj tek faqja e Instagramit për të zgjedhur coverin. Shumë faleminderit e dashur. Edhe ndërkohë Erki që qesh me të madhe andin, nuk e di se çfarë po ndodh andin nga dhoma tjetër. Janë disa po hap të voglën. Sa e bukur është kjo pako, nuk e di. Tamam si ato pakot e princeshave. Atëherë, çdo gjë në këtë pako që ka ngjyrë rozë. Aksesor për flokët. Më ke goditur, tamam. Shumë bukur. O zot, nuk e di sot, tamam, sikur është vit i ri edhe po hap dhuratat. O, des për kapse, nuk e di. Zemërushe. Unë jam fansja jote, më e zjarë, me zi pres kur ti hedh video. Sidomos tek rubrika e flokëve. Po të dërgoj këtë dhuratë të vogël që të bësh një video veç për mua. Të lutem, ma përmend emrin. E dona të donë, je më e mira. Dhe unë të dua shumë, qëndroje gatshme që të shohësh videot në vazhdim. Shumë faleminderit. Kjo është dhurata e radhës. Dhe të bëjmë pak ca teste kështu intuite. Çfarë mund të ketë këtu brenda? Pase mund të ketë një varse nga shurma që bën. Edhe po më pëlqen jashtë mase që më keni bërë kështu tip kartolinash ose letrash të shkruara me dorë. Sepse këto i vlerësoj më shumë se sa ato kartolinat që janë të gatshme. Kjo është nga Adela. E dashur Marina, jam shumë e gëzuar që të takova. Jemi të vërtet një ndër vajzat më pozitive. E sinqer, jep këshilla shumë të vlefshme dhe fal shumë dashuri për të gjithë ndjekësit e tu. Shpresoj që dhurata ime të pëlqej, jam shumë e sigurt që do të arrish gjithë ëndrat që kem. Me shumë dashuri, një ndër ndjekësit e tua më të zjarta, Adela. O, e thash, është një varse me një zemër. Nuk e di ato fjalët që unë përdor shpesh që i them zemërushe. Dhe ju tani mi thoni ato fjalë mua. Të gjitha kanë vërritur tek ju dhe unë tani jam duke marrë mbrapsht të gjitha të dashurinë që ju kam dhënë në një farë mënyre dhe jam shumë e lumtur që më vlerësoni. Ja ku është një zemër nga një zemërushe. Të falenderoj Adela. Ai busti i bukur me ato gurat e bukur vërtet ishte shumë
wow, në momentin kur e vishe, por siguroj njerëz që ajo materiali nuk e di çfarë dreshin ishte, por kishte një aromë që unë nuk arrija dot. Mbushesha me frymë, kishte një aromë shumë të rëndë. Pantalonat edhe pardesyn që mora tek Zara unë i lava, por atë bustin nuk e kisha larë sepse kisha frikë se mos më hiknin perlat, por ama vinte hera të mershme, shumë e keqe, nuk e di se si kam duruar atë ditë. Me aromë shumë të mirë. Kjo është nga Genta. Janë të pak ta mundësit, mirë po ashtë diçka simbolike. 100 vjetë i uroj. Respekte Genta. Genta, shumë faleminderit. Shumë e mirë. Është një parfum. Edhe shkon me këtë sfondi tim tani. Tani unë nga parfumi nuk pëndihem as një aromë tjetër, u blokova. Edhe ngjyrën e buzëkuqit ma pas ke zgjedh, fiks. Të falenderoj Genta, një përqafim super të madh për ty në këtë momente. Tani le të kalojmë tek një pako tjetër. Kjo nuk tunde. Ku e di se çfarë mund të jetë? Kam një shkrim këtu të ngjitur. Dhurata këtu është nga Ina. Ina më shkruan: kam besimin se e gocë me shumë fat. Por me këto vat, a që kam vat, ke për të pat më shumë. Nga Ina. Dhe Ina më shkruan në anglisht që unë jam inspirimi i saj. Shumë faleminderit Ina. Kam vendosur vaf. Janë super të bukur. Prandaj më ke shkruar do të kesh më shumë fat me vafët. Sepse është kjo këtu, që besoj quhet mallakuqe, diçka e tillë. Më pëlqejnë shumë këto gjërat. Të falenderoj e dashur. Kjo më ka intriguar shumë sepse e prek. Edhe nuk e kuptoj se çfarë është. Kështu që po hap këtë. E di se çfarë mund të jetë. Atëherë, është një portofol gjurmente. Unë sot kam vendosur dy gura mikroskopik këtu. Por ti që mi ke sjell, po më frymëzon tani për të shtuar pak dozën e këtyre gurave. Të nuk e di se çfarë ka këtu. Kush mund të jesh ti që ma ke bërë këtë të mirë? Unë nuk di se si t'ju falenderoj juve. Që jeni bekim, nuk e di, por këto që kanë super të bukra. Më pëlqej shumë. Do me thonë, unë kam fuqa. Por jo si këto. Që kanë... sa të buta. Ja super të buta. Super të buta. Kush jeti që më ke sjell këto? Kush jeti? Me qënë se e qajshe në spanjisht, më thot Bujana, kam 3 vite që të vëzhgoj, kurs komentoj, por të vlerësoj. Dhe mba një vesh për spanjishtën time. Tu no hablas mal de nadie. Es la mejor forma de hablar bien de ti. Ju që dini spanjisht më mirë, di që po tallen me mua në këtë moment. Gjithsesi, për ju që nuk dini spanjisht, ti nuk flet keq për askënd dhe kjo është ajo gjëja që flet më mirë për ty. Ka që original edhe në shkrim. Shumë faleminderit. Edhe pse jo me zipres edhe t'ju takoj kështu personalisht, kështu që nëse më hasni në rrugë ose kudo që mund të më shihni, mos keni asnjëherë siklet që të më flisni. Dhe faleminderit pafund që po më përkëdhelni kaq shumë sot edhe po më bëni t'ju falenderoj kaq shumë ju edhe Zotin mbi të gjitha që më ka dhënë mundësinë të jem këtu ku jam. Më keni lënë pa fjalë, sa po më duket vetja si budallaqe, nuk po di të shpreh tamam se sa e lumtur jam në këtë moment. Kështu që po ndihem pak si jashtë orbite. Sa do grise. Është e blinduar. Edhe është një pretty hap. Pretty hap. Leonora, pas ke një shkrim shumë të bukur. Atëherë.
këtu është një krem për trupin, body lotion. Dhe unë kam vendosur parfumin që ishte e më përpara, edhe tani njerëz nuk ndjej më asnjë gjë. Unë nuk pari do t'i nxjerr, por që është një shkëlqyes trupi me ditë. Edhe me këto thonjë sa më janë bërë mua tani që unë do të shkoj t'i ndroj, nuk arrit do t'i nxjerr. Edhe këtu është edhe parfumi. Një ASMR. Shumë faleminderit, edhe e kam dhënë fjalën shumë herë që do vi në Korçë. Por uroj që të më realizohet plani, edhe pse jo të vit ju takoj, pasi më vjen shumë mirë që edhe në Korçë njerëzit më duan shumë. Edhe shumë faleminderit për dhuratën. Ka ngelur vetëm kjo këtu, që është e fundit. Edhe nuk e di se çfarë mund të jetë. Ama është diçka e fort, ose do jetë një pako me bombone, besoj. Palet sysh, nuk besoj se është, ose mund t'jetë një libër. Dhe ta shohim se çfarë është. Videoja për ju del shumë pak aty, por unë këtu rri disa orë që e bëri këtë video. Është një libër. The Magic, wow, për zotin, unë këtë doja! Edhe po të më kishe shkruar që të më kishe pytur Marina çfarë libri do të... Nuk di. Kam edhe një kështu, zarf, që të qojmë lekët në përqoka. Këtë dita një më ka kapur edhe një dhimje koke. Bas edhe nga aromat e shumëta që janë bërë këtu, ke bërë mikroskopik. Por që gjithsesi, unë do të lexoj. Shumë faleminderit njëherë për librin. Libri më special për vajzën më speciale. Nuk e di. E kam për herë të disat që nis të shkruaj. Kur të thot dikush dua patjetër të them dhe fjalë, duket sikur do filloj të shajin atë moment, se edhe pse ti nuk më nje, se kemi folur vetëm 2 herë me mesazhe dhe me siguri nuk më mban mend. Se kuptoj që të shkruajnë, jo, se e kuptoj që të shkruajnë edhe të tjerë. Ndjes jam pak emocionuar tani. Je e fort me punën që bën. Nuk e di se si mundet t'ja dalësh, por që ja ke dal, s'ka diskutim. Jam nën edhe unë si ti. Edhe të kam shembul Marina. Ti e di shumë mirë se sa të vështirë kanë femrat të lëshojnë fjalë të mira. Apo të lëvdojnë një femër tjetër, jo, tani duhet të qaj pak edhe rikthehem. Ti e di shumë mirë se sa të vështirë kanë femrat të lëshojnë fjalë të mira apo të lëvdojnë një femër tjetër veç vetes së tyre. Por ti të bën të duash dhe të vlerësosh ai shumë sa kalon çdo pritshmëri dhe parashikim. Pse vendosa unë të shkruaj këtë edhe të dërgoj një libër? Ja pse? Sepse kur të kam shkruar, Marina, të falenderoj pa fund që shpërndan aq shumë dashuri në videot e tua. Mirënjohës se në përjetësi do të jem gjithnjë miqja jote virtuale. Njerëz, i vetmi mesazh që mund t'jap sot është thjesht duajeni veten tuaj, vlerësojeni më shumë dhe kurrë mos keni dyshim tek vetja juaj, sepse çdo gjë bëhet. Keni besim tek vetja dhe në Zot. Dhe çdo gjë bëhet. Më keni mua shembullin më të mirë për ta besuar këtë. Kështu që uroj që me videot e mia të inspirojeni sa më shumë për të bërë sa më shumë gjëra të bukura në jetën tuaj. Edhe një herë faleminderit për kohën. Shumë puthje dhe përqafime, do të shihemi tek videoja e radhës. Mirupafshim.